biznismeni, politikani dhe njëri prej investitorve më të fuqishëm në ekonominë kosovare. Personaliteti që i solli shumë njohje Kosovës. Ish presidenti Behçet Pacolli vjen në një intervist ekskluzive në Republik me Dardan Gashi. Apo e thot të vërtetën qeveria për investimet në vend? A janë Brezovica dhe Kosova e Rej, dy projekte të dështuara të qeverisë? Brezovica është një projekt i dështuar. Në cilat pika po gabon opozita? Shumë e vërtet është, opozita ka vepru në njërë gabuar. Nëse AKR do të ishte në parlament, a do i bashkoj veprimeve opozitare? A mendon Pacolli se qeveria Mustafa Thaçi do të zgjas? Si eshe a i zgjedhjen e Thaçit president? Jo në këtë njërë se është prapë një president i kontrabandum, absolutisht, i kontrabandum, pa dëshiren e qytetarve, dhe një president që vjen prej tregtisë mes dy partive. A e duan Kosovën Mustafa e Thaçi? Përgjigjen në këto dhe shumë pyetjet e tjera mund t'i mësoni të mërkurën në Republik me Dardan Gashin me fillim prej orës 20:45 minuta. Emisioni Republika me Dardan Gashin.